Është shumë njerëzve këtu. Kështu që sepse përgjigju për edhe artikull gjatë duke qenë duke qenë se kam që 16 vjeç. Bravo, mekanizmi. Duke qenë se kam që 16 vjeç në televizion, edhe e di se çfarë. Kjo s'ka lidhje me mekanizmin e televizorit. Unë kam dy televizori, rrjetet sociale. Kjo lojë nuk ka lidhje fare. Po ka të bëjë, se në fund fare është publiku. Në artikulimin se si artikulon pra, përgjigjen. Po, gjëja, gjëja është kjo që ne këtu mund të perceptojmë njerëz komplet të ndryshëm, po, jo, jo. të fortë, dhe jashtë del një njeri për shembull që Po s'ka të bëjë, ka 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 bëjë dhe me pompimin e rrjeteve, s'ka të bëjë fare. Edhe do shumë kohë të gjatë që ta. A varet si pompohet. Kë kë duam pompojmë. Montazheri je ti, montazheri edhe unë. Dim si funksionon ai. Ti e përgjigjen tënde. Pra unë mendoj që arrij që të lexoj se çfarë bën gjithsecili dhe si transmetohet gjithsecili. Për shembull, nëse ti arrin ta lexosh. Sinqeritet. Tjetër? Dhe kohët e fundit, gjithmonë më shumë. Me sinqeritet del mera javës. Jo. Jo. Përkundrazi, është arma më e fortë. Këtu brenda është arma po, më e fortë. Edhe ti je i sinqert në jetë. Po. A je i sinqert në lojë? Këtu po. Sigur? Pavarësisht se s'po duket, edhe ka njerëz që e keqinterpretojnë, edhe kanë menduar ndryshe, po unë e kam leju të të ikin në avantazhin tim ajo gjëja. Okej. Jashtë, jashtë, siguria jote më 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 habit. Vetëm kjo. E kam pas gjithmonë atë, vetëbesimin. Mm. S'më mungon asnjëherë. Jo, në lojë, në lojë, në lojë. Vetëbesimin e kam edhe unë. Normal që do të. Po këtu jemi konditat e vetëbesimit tonë jashtë. Këtu jemi në konditat e vetëbesimit. Është patjetër. Edhe në momente mungese. Po ti di shumë gjona që ne s'i dim për shembull. Jo. Po ato gjona s'i ke parashiku ti Angela, jo, kanë dalë? Kanë dalë? Mbas ideve për shkak që ke kriju. Nëse ti ke thënë kjo gjë pak a shumë sipas meje do shkojë kështu, ka shku ashtu sikur the ti. Dy dalje të kam menduar. Edhe kam dalë. Po. Edhe të Sabinës.